Në periferi të Mamura, si dikur ndodhe qyteti Studenti, i pagëzuar me këtë emër, pasi në këtë vend ndodhe qendra servitore e studenteve, zona ishte gjelëruar e rrethuar me pemë dekorative dhe pisha që kujdeseshin vetë studentët dhe oficerët e repartit. Por sot ish qendra studentore është kthyer në gërmadh dhe askush nuk kujdeset për të. Një ish punonjës i këtij reparti tregon mbi historikun dhe mënyrën e funksionimit, ndërsa konsideron të pafalshëm shkatërrimin që është bërë kësaj qendre, e cila ka qenë mjaft rëndësishme për studentët. Studentët në momentin që vishin nga Tirana deri në Mamuras vishin me tren. Nga Mamurse deri qytet Sudeshin vishin në rreshtim për tre deri në qytet Studentit në qendrën shërbitore të studentit në Droj. Pastaj akomodoheshin vajzat në godinën vete, djemt në godinën vete. Qendra e shërbitjes në Droj ka patur një spital, ka pas një godin ku ishin truprojët e ushtarve, sepse kishte proporcimit të ushtarve në kohën që vishin, ka qenë komanda, pas e ka pas godinët, ka pas klub, ka pas, dëvan, që ka qenë jashtë strukturave, dëvan, brenda strukturave, por brenda rëthimit, si të themin e në qendrës të vitore. Aktiviteti i repartit të studentit në Droj ka qenë në dy mënyra. Në kohën shërbitore kanë qenë me poshtë druri, ndërsa në shërbitje të sakët shkoshin me armatim të rregullt, ku të gjitha kompanitë kaloshin në shërbitje duke bërë qitje në ish fusha hedutave në gjuhën popullore të zonës tonë që quhet. Ka funksionuar 90-ën edhe 91-shin, domasi sipas informacion, sepse por nga në funi 91-shit me sa mbaj menun kanë ardhur forcat e ndërhyrjes shpejt që bëshin shërbitje në Droj. Një repart i forcave ndërhyrjes shpejt, po? Po, sepse në atë kohë kom hap biznesi dhe vishin jo vetëm gjallëri, po vetëm zona për rreth ishte një mrekulli, sepse pisha që ishin mbjellur në kodra ishin, ka qenë një mrekulli e gjallë. Godinat janë shkatëruar totalisht gjatë viteve të demokracisë. Në disa prej tyre jetojnë banor vendas, të cilët kërkojnë edhe privatizimin, por institucioni që ka në varësi objektet ende nuk kanë një vendim.